Në qytetin e Durrësit është regjistruar sot një tjetër rast i prekur nga COVID-19, duke çuar në 39 numrin e personave të prekur deri mesditën e sotme. Pas 4 ditësh pa raste të reja, në qytetin Bregdetar është shënuar sot një tjetër rast, i cili bëhet i ditur nga përdisimi të dhënave publike nga Ministria e Shëndetësisë. Rasti mendohet se ka ardhur nga rrethi familjar i personave të infektuar më parë. Ndaj edhe për këtë, Ministria e Shëndetësisë i ka bërë thirrje qytetarëve që të ruajnë distancat dhe mos të krijojnë grupime familjare apo shoqërore. Qyteti i Durrësit, si gjithë vendit, futet sot në javën e 4 të karantinës, si masë e ndërmarrë nga qeveria për parandalimin e përhapjes së rasteve të reja me COVID-19. Duke filluar nga ora 13 e mesditës së sotme deri në orën 05 të mëngjesit të së hënës, do të mbyllet gjithë aktiviteti privat, përfshirë dhe ai shërbimeve si dyqane, tregje e farmaci. Ajo që vjet tre qartë është fakti se qytetarët janë më të ndërgjegjësuar në lidhje me zbatimin e masave për parandalimin e virusit. Nga një vëzhgim i bërë sot nga kamera e televizionit Adrianet, rezulton se në porrugët e qytetit ka më pak njerëz që lëvizin për nevojat e tyre. Po kështu vjet re respektimi i rregullave, duke filluar me mbajtjen e distancës në tregje e dyqane, por dhe mbajtjen e dorezave dhe maskave. Nga ana tjetër, uniformat blu të policisë së rendit, shoqëruar me ato të policisë bashkiake, ndodhen në teren, duke disiplinuar lëvizjen e qytetarëve. Këta të fundit kanë lëvizur deri mesditën e sotme, me qëllim që të kryejnë të gjitha shërbimet personale dhe familjare, për të qëndruar më pas në banesa deri mëngjesin e ditës së hënë.